Futën, e, futën. Oj, Kanada. Qyryku! Hajde, hajde. Ej, inkoherente, tjetër. Hajde, kënë Hajde. Jo. Që po emocionist e se s'po dim. Hajde, Gerta. Pritja se ta thonë. Të Ja, përcjellin. super, se s'ke si. E, o bona, Okej. tu pam buzët. Po, edhe kjo. Kjo është më e vështirë. Edhe kjo. Kush është më i forti nga jo viti them këtë fjalë. pastaj. Dhe s'është ti. Se s'do ta gjej. Po. Ola ta tha fjalën. Skuth. Skuth, ato tha Ola, skuth. Zoti, vallë. Më i forti nga jo. Jozi Mostria apo Danielës. A mos e ka ajo dy orë, ja, se ka ajo dy orë. Njëjtën fjalë do i themi. Jo. Njëjtën fjalë do i themi. A do i thosh atë? Daniela, po, po, Është një është një fjalë që duhet ta përdorim këtu. E kanë përdorur 1 miliard herë. S'ka mundësi ta gjej me një. Apo thut njëjtën fjalë. Ha, s'din me spjeguar Jo, zonë. është përgoj, po, s'është fjalë që kemi përdorur këtu. Si mos e Po, më çetë po. patjetër, patjetër, patjetër. Çfarë të Ti ke formë? përdorur vetë. Hajde, hajde. Po, po. Por nuk do ta gjeni. Po, po. Me lajer ti kot bëj. Thyë, thyë këtë, thyë këtë. Shumë e vështirë për ta shpjeguar. Thyë këtë. Ja themi pastaj. Thyë Jo, këtë. se është e vështirë për të Ore, thyë këtë të fjalë. Vetëm mos flisni. Gjumë kam. Ta shpjegoj gjatë. Po zemra thyë këtë fjalë. Prit, prit, ta shoh ta shpjegoj. Pak qetësi, please. Po? Po, tu për... Po, për Mos la... flisni Tu për la, tha, vetëm. nja. Mendojeni pastaj. Se gjej. Tha ai, tha një herë. Po i numëroni moj, qetësohuni. Lajer ti o lajer ti. 2. Dy fjalë. Prit, prit. Shumë e vështirë. Ku? Nuk shpjegohet. Është S'ke si ta shpjegosh. Ke si ta shpjegoj. Si do ta shpjegosh? Jo, hajde. Ja, ta bëj rezerta. Ajo shpjegohet. I quaj pranoj humbjen, pranoj humbjen edhe Unë e pranoj, jo, prit, një sekond, stop. Jo, jo, mos e prano humbje. Jo, një sekond. Ta shpjegoj Jo, jo, Prano humbjen, ja, s'ka ashtu, prano humbjen, jo moj. Pranoj, pranoj. Prano humbjen edhe.